Mersi doamnă. Prezident. Stea Bulgarii Dion, prezident. Stea Bulgarii Asturi. Deci, prav, ne grad. Edite. Edite în grad. Prezident, e vrua rășor. Digeri. Domnule Vota. Robotizim. Robotizim. Në parlament, i duhet gjithë robota. Kemi ministrin karikim. I qeni qafe. Kemi ministrin karikim. I qeni qafe këtë atë korruptuarit. Robota gjithë. Ta hajmë jenë se pushtetit lodhë. Njësë jam e dosje. Vizo. Dosje. Edhe kur që mërë kënë që s'ka në me për dosje fare. Haj level. Qetësor, jetë i këshu pana kësaj? Do të poda për që skalopë në shumë e pana e bërën, po jeti më mirë portokallës. A provove atit me portokallës. Jo, s'ma bërët. A bërë po prej një portokallë, prej të datuet dhe paga jo, prej që i këto bëjt kodratët. Po. Që, kapet edhe një pirune dhe mbajt e bëjt shumë viza. Bram, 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 bram. Se? Se futet dhe që i gatimin pëllëci. Ok, jo deli në fund, ashtu. Kapshimet vogla, ashtu. Shumë si përfaqës. Bravo, po. Ta që në si përfaqës, mos jetë gjaga, no? Po tani? Tani ja lirit e paka të të gatuan dhe paka shumë, pas taj në fund, portokal dhe vaj u liri. Jo pana. Jo pana, që ta pështash me pana. Nuk ka edhe pana kjo. Do se me të rezin. Që di, si autoregullohet shpia një mashë. Që e këshua, por pa... Kapi një koncept, kështë anë gjerë, dhe të shë popull. Së të futa popull, por e. Së mund të rishim gjithë kohë në shumë. Dhe të kësha fut popull. Së mund të rinim gjithë kohë në shumë. Dojë që i sistemimi gjë. Jo, tani dhe dyshon dhe dinamika. Këpëton se merë për gjithësi duhet afrojsh më shumë me një personë. Këpër shumë, këpër tani duhet lirë, rime Luizin, ma qenotën. Po, po do rrisho, se qa. Kjo është e mire. Po shtërsi fare. Ja, më së shpërshësi, pëse e ke... E ke pa ati, e ke pa ati me stres e plakse. Gjehet zidhja. Po, më nësë. Jo, se kam pa me stres, e ke shumë gëmbim. Po, unë... Kjo kanë grënë disa kolpo në Luizi që... S'kam që të bëjo, bërë. Ja, ka qabërë, kanë grënë disa kolpo. Që kolpo shkërë më gjithë, bërë? Por, tani, këto puni reglo ministri Brëndshëm të gjitha. Të gjitha. Unë amës me mërë të ndore, se pa mërë dur të muzi ndore. Në di që regulojnë, punë amë i regulu për para. He, do vetë regulojnë, vetë të gjitha. Auto regulojnë, gjithë gjithë. Po, pra. Ate e dimi nënë, dhe për. Ne, prezidenti, nga që di u nuk nominohet, a? Mire ti, ti ko qa mirë. Jo, presidenti është në qëfë se nominohet edhe votohet për dalë, nuk delë. Nuk delë. Ja. Jo. Thotë zdu.